I rikthehemi politikës, flasim për një mbledhje të rëndësishme të Këshillit Kombëtar ditën e nesërme apo jo. Thuhet se do të flitet për gjëra të rëndësishme, do të merren vendime të tilla. Tani për të thënë atje ka një traditë jo të mirë këto 11 vite, edhe kur ishte e bashkuar dhe tani që është në dy pjesë, përgjithsisht vendimet që ja marr Këshilli Kombëtar në kryesi përgjithsisht, po them, sidomos në periudha të vështira, siç po themi, periudha e pas fundjes së gjyqit Gulës, siç është kjo periudhë e vështirë. E vështirë ka qenë këto vjeçar dhe këto 11 vite, por kjo është moment i vështirë dhe delikat, përgjithsisht ka marrë vendime të gabuara dhe vendime të drejta. Patjesisht nuk e kanë vërtetuar nga qëndimet që kanë mbajtur, që nuk janë dëgjuar, por nuk janë miratuar, sepse realisht nuk ka pasur debat real. Edhe debati që është hapur mbas 8 shtatorit ose krisja ka ardhur si pasojë presioni i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nuk ka pasur një ndarje natyrale të natyrshme. Midis zotit Bashkë se Berisha pra si bloqë si individ. Edhe së dyti, akoma shikoj nota të imponimit të kryetarit në forumeve, dhe kjo nuk është një lajmë i mirë. Pse ja them të i lirë? Unë kam dalë që të nesëmë në humbjes gjyqit, me tezën për një reflektim të thellë, e kam thënë mbledhjen e kryesisë parë, që kjo që ka ndodhur është një gjë serioze dhe diçka që nuk mund të kalohet sikur s'ka ndodhur asgjë. Pra humbje e Gulës, jo se Gula përcakton në çurin e një partie. Po përderisa pretendimi ka qenë që Partia Demokratike do të jetë kjo, e ndarë nga zoti Berisha dhe praktikat e tij drejtimit të partisë, i ka identifikuar PD-n me këto principe. Fakti është që ky identifikim nuk bëhet dot, është i pamundur për shkak se gjyqi dha atë vendim që dhan. Dhe nuk ka më rëndësi është i drejtë apo i padrejtë. Unë mendoj që është i padrejtë. Por është vendimi i cili duhet të ishte reagimi. Për më tepër zoti Kulluri. Po për mua reagimi nuk reagimi, për mua reagimi do të ishte një bisedë e shtuar e qartë që në kryesi, pastaj në shikontar, se është një forum më i mbledhur, më i ngushtë. Jam bërë takime edhe me kolegë. Po, për çfarë? Cila do të ishte tema? Se the pak më parë, jo shpeshherë kanë funksionuar ose kanë qenë prudhënse. Jo, cilat janë opsionet, jo tema, se tema dihet. Tema është pa, cilat janë opsionet. Po mua më shqet, mua më shqetëson që ky diskutim po bëhet pa një reflektim të thellë çka ka ndodhur këto 3 vjet me leadershipin e partisë. Jo, sepse leadershipi përfshirë edhe në tjerëve, për kryetari kryesisht, kanë përgjegjësi të mëdha për situatën si shmarin dhe meritat më mëdha rreth suksesit. Pyetja e parë që këtu shtrohet është a ka qenë konsistent ky leadership në këtë rrugë të ndar nga zoti Berisha dhe Poltora ato 3 vjet? Unë mendoj që ka qenë një sjellje e gri. Nuk ka qenë as reagimi i dur, as një reagim fare i pavlerë, patjetër. Në këto 10 muaj të fundit, për shembull, me që kjo ka rëndësi tani, mbas 2 shtatorit dhe mbas kohëve ku vit kaluar zoti Basha u kthye në funksion kryetari i partisë, kemi të bëjmë me disa qëndrime të drejta, si që është qështje të kodit zjedor, dhe këtu zëti bashkë e pare ka ma qëndrim të qartë, dhe të prerë dhe në komision për mes Alibeja për dhe vetë, ka ma të qëndrim të qartë vendosur, pra për lisat e hapurat e votën e diasporë, se kemi thënë në sinë këtyre qërave, ka pasë qëndrim të qartë në mbështetje publike ndaj organeve të drejtësisë e spakut, por ka pasur një betej të pa bërë, asë dhe në parlament, dhe në media, dhe në opinion publik me zoti Berisha dhe Kërtorë. Dhe këtu për shkak unë do të kujtoja faktin që nuk e votoi heqjen e mandatit zotit Berisha në kuvend apo jo. Kjo ishte më e spikatura si gjarë. Dhe unë kam bërë qëndrim publik në to, kam folur në dy televizione atit, sepse ja kisha kërkuar 4 ditë më parë në kryesi grupit parlamentar që të shprehej qartë dhe kam marrë personalisht garancinë që do të shkojnë të votojnë. Sepse ndodhi pastaj Ilir e Nuhatit. Po ç'ndodhi pastaj? Se... Unë nuk jam as deputet, jam as kryetar i partisë. Nuk u dha si shpjegim. Dhe kjo ka qenë një nga ngjarjet që ka lënë të pakënaqur dhe mbështetës dhe partisë më të zyrtare, dhe struktura dhe mos harrojmë që kolegji kryetarëve në vimësi kanë pritur më shumë nga leadership i partisë se dalin betejë, sepse kryetarët e degëve i kanë bërë betejën e tyre ato 3 vjet. Kanë bërë presion shumë të madh nga përplasja shumë e ashpër me Poltorën. Fakti është që zoti Basha 6 muajt e parë të Poltorës nuk doli të komunikonte me pjesën e mbështetësve të partisë më të zyrtare për një vit datoreqe dhe mbas krimit aktiviteti më i po e dim këtë, e dim këtë sepse i kemi pasuruar të gjitha. Ka qenë këto 3 javë mbas e shumë gjyqi. Po po, çfarë? Është një gjë që mua s'më duket se ka logjik, pra ti nuk mund të jesh agresiv mbas e ke humbur betejën dhe ti jesh më i butë para se gjatë kohë që zhvilloj betejë reale. Kjo është një gjë që kërkon diskutim. Prandaj kam hedhur idenë e drejtimit kolegjal sepse e shikoj që ka një gjë për të përmirësuar shumë dhe duhet marrë përgjegjësi kolektive të partisë. Kjo është pikpamja ime. Janë të shumë zëra të zoti Kulluri që mendojnë si ju?
Brenda këtij grupimi, le të themi tani. Së pari, unë besoj që kjo çështje duhet diskutuar. Nuk është diskutuar realisht. E dyta, duhet diskutuar i lirë një gjë shumë e rëndësishme. Ne nuk mund dalim të themi që jemi parti politike, ku nuk kemi parti politike. Po, ka një elektorat të qartë vendosur, të certifikuar me 104.000 vota për një rrugtim të ndarë nga Zoti Berisha, për shkak të modelit, një, ka një grup të rëndësishëm aktivistësh nga antarësia të tek kryetari i partisë, që kanë pasur dhe kanë besoj të agjendë politike, por duhen akte konkrete. Po them një gjë tjetër. Zoti Alibej në mënyrë shumë të ndershme, shumë korrekte, dha dorëheqjen nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Unë po pres ende që ish kryetari i Partisë Demokratike, Zoti Basha dhe 8 deputetë të tjera, 10-11 deputetë të tjerë ta bëjnë këtë gjë. Kjo gjë nuk po ndodh akoma. Duke përcjell paqartësi dhe konfuzion në bazë shtove çështjen e ankimimit, që për mua është çështje që mund të jetë detyrim moral, por nga vetëm praktike nuk kam shpresa që do prodhoj ndonjë. Këto ato çështje duhet diskutuar, duhet debatuar. Një mesazh shumë i rëndësishëm faktikisht ai që dha Zoti Alibej, ëh, me shkëputjen si deputet i pavarur. Si duhet ta kuptojmë më mirë këtë? Pra ka çarje brenda grupimit Basha në momentin që flasim apo? Dhe para punës të nuk bëhet fjallë për grupim Basha, të nuk bëhet fjallë për një grupim njerëzish. Demokratës, pa dirë. Për Bashës.